Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësime në Shqip. Sot do të vazhdojmë përsëri me dy tipe tjera bashkimesh, të cilët quhen konkretisht right join ose bashkim nga e djathta dhe full join, bashkim i plot. Right join është e kundërta e left join që kemi parë në tutorialin e shkuar. Pra kemi dy bashkësi, bashkësia A dhe bashkësia B ose tabela A dhe tabela B. Dhe në qoftë se aplikojmë një right join mbi dy tabela, kjo do të thotë që rezultati do të përfshijë elementat e përbashkët midis dy tabelave dhe elementat që ndodhen tek tabela B ose tabela në krahun e djathtë. Ndërsa full join përfshin elementat e përbashkët midis dy tabelave, elementat e veçantë të tabelës A dhe elementat e veçantë të tabelës B, pra të gjithë elementat në të dyja tabelat. Le të shikojmë konkretisht në sql me dy shembuj të dyja rastet. Kam ndërtuar dy tabela, tabela e parë quhet department, ndërsa tabela e dytë quhet employee. Tabela e parë do të përmbajë të gjitha departamentet e punës, ndërsa tabela e dytë do të përmbajë informacionet e punonjësve. Pra employee do të thotë punonjës, department do të thotë departament. Gjithashtu, kam vendosur disa vlera paraprake, pra tek departments kam vendosur departamentin IT, Burimet Njerezore, marketing dhe financë, ndërsa tek employee kam vendosur disa vlerat e tjera. Këto dy tabela janë të lidhura me foreign key, pra kam vendosur një kolon e quajtur department ID tek tabela employee, sepse çdo employee ose punonjes i përket një departamenti. Dhe kjo kolon ka diçka të veçantë se është nullable, pra do të thotë që pranon vlera null. Mund të ketë raste që një person nuk i përket një departamenti të caktuar dhe për këtë person ne mund të vendosim vlera null. Le të krijojmë këto dy tabela. Ekzekutojmë skriptin e parë, ndërsa kur ekzekutojmë skriptin e dytë, do vereni që personi me emrin Altin nuk i përket një departamenti të caktuar. Ekzekutojmë dhe këtë skript. Tani, na vjen një kërkesë që të shfaqen të gjithë personat dhe departamentet në rezultatin final. Le të krijojmë një skript të ri, kemi një skript dhe vendosim select all from employee, pra nga tabela e punonjësve, dhe themi right join, vendosim tabelen department, i japim një pseudonim të çfarëdoshëm dhe vendosim kushtin e bashkimit duke thënë e.department ID është barabartë me 2.id. Ekzekutojmë këtë skript dhe do shikoni një rezultat të veçantë. Po ta shikoni shfaqet lista e të gjithë personave dhe lista e departamenteve në krahun e djathtë. Mirë po ta vereni rekordi i fundit përmban departamentin e quajtur financë edhe pse nuk ka asnjë person në anën e majtë. Pra siç e thash, right join është e kundërta e left join, që do të thotë se do të shfaqen të gjitha departamentet edhe nëse ata nuk kanë asnjë punonjes. Ky është right join, ndërsa full join shfaq të gjithë elementet nga të dyja tabelat. Le të bëjmë një select përsëri mbi employee dhe do vereni diçka. Në qoftë se shikoni tabelen employee, personi me emrin Altin nuk ka asnjë departament, ndërsa në anën e majtë, pra siç e thash, po të vereni departamenti financë nuk ka asnjë punonjes. Në qoftë se bëjmë një full join, pra mjafton të zëvendësojmë fjalën right me fjalën full, dhe po të ekzekutoni skriptin, do vereni rezultatin e me poshtëm. Pra, si që vini re, personi Altin ka vlera në anën e majtë, që vin nga tabela employee, por nuk ka vlera në anën e djathtë, që vin nga tabela department. Dhe ana sjelltas, po ta vini re, departamenti financë ka vlera në anën e djathtë, por nuk ka vlera në anën e majtë. Pra, me pak fjalë, një full join është një bashkim i left dhe right join. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.